Çift ma i mirë se ju dy, asnjë s'na vjen kurrë. Ja, po s'pas kam faj, valla. Shumë. Ja, unë e ngaj ma fort. Ti e ngon ma shumë, a? Ja. Normal që edhe i Unë shkoj takon me. dikun me nejt, më duket që jom hup. Ndroma, në sefte na hypin neve, na Hajde, qojnë, ta kah kqyrim. mos, anë Prishtinë, anë Kaçanik, a kah mos. Ma- Ka bo edhe pite tona. Pite, flije, që ato janë konë të mira, edhe sot që ato i kom marak. Po, ti apo je marakiq? Allahu, Apo ju del hiq kështu? Po dal Ka që njëherë, shtu ka po. njëherë, po dohet me dol pa qorë. Edhe me ka përthy ditën ka pak. Me që ditën. Le, le, Sa vjet i ke boti? Unë e 74. 74. Mirë, me shnet, mirë. Mirë, mirë. Qysh peqon me plakin? Po këshini një çift fantastik. Mirë, mirë. Shumë mirë, shumë mirë, breqot Mirë, është. mirë. Shumë mirë. Në laj na shkojmë që atje në Bojë, Ja. në Shqipni, Po në shkoni, Elbasan. po shkoni bashkë, a? Shumë. Shkojmë mirë bashkë, na që- për vjet shkojmë ka dy herë në vjet aty. Ka dy herë në vjet po shkoni, Pasha a? Zotin ata pronarët e di çka janë ata pronarët e Bojës, thonë, çift ma i mirë se ju dy, asnjë s'na vjen kurrë. Ja, po s'pas kam faj, valla. Shka po don? Edhe aty më shkojnë tash baklona, det lodhe, do, jo, herë s'unë heqin, herë duhet mi dhonë ndihma ata, jo doktor të në kurs lypëm kur gjatë, Je, as doktor, as mazallah. në rregull e kem krejt, e thot çift ma i mirë se jo, A pengon ti ma shumë, a ky po të ngon ma shumë? Ja, unë e ngaj ma fort. Ti e ngon ma shumë, a? ja. normal që kjo edhe është ma e re se une, edhe i Unë takon shkoj me. dikun me nejt, më duket që jom hup. Jo. 8 vit. Po, a? Jom konë të djoli një natë. Më luti me nejt, ju vëlloj, thash s'moj. Ja, Pa të ja. musafer, tha djoli, a po të qaj te ai tjetri djoli në banis. Shkova, nuk mujta me nejt ma zolla. Su me lo vetë, a? Ja, vëllahi, A thash. thuj sho që të jetën e këm pasën e Që me, edhe me që- lon vetë për do musafer. 60 vjet. gati. Që 60 vjet, a? 60 vjet gati bashkë. Apo ma kallëzoni ju mua çelësin e suksesit. Me kalu mirë ju kështu. Vallahi. Edhe mu konë të fort fizikisht të dytë. Me konë të fort, për që jem të fort, që tash i kemi fëmijën që na mojnë qështu të fort. I kemi fëmijën që na s'na i prishin terezin kur kanë qef me na bo qefin gjithë qysh, me na marrë me shku her aty, her aty në shëtitje, aq shumë si të bëhet, her njëri, her tjetri vinë, na marrin, hajde, jo bre se po pritëm, jo edhe, hajde, dolëm dika, jepëm një qarë, Shyqyr. pasha Zotin, po. Kur ti ndrojnë dromat, në sefte na hypin neve, na Hajde, qojnë, ta kah kqyrim. mos, anë Prishtinë, anë Kaçanik, a kah mos. Mas pari ti me hyp në kerr me ja Mas bo pari ke aminin, a? edhe Allah, e qashtu, mas pari, hajde se keme bo, me bo për harë, e këmë me kërë të ri. Ja, breqot versin djemë E që që janë marrë neve me hongër e me pije, si jemi nëzërna, e që ato, Me ta heq. që ato, fjalët e mira, fjalët e knaqshme, fjalët e buta, e mojnë Apo më kallëzon pi ush bukën kur ta ka bo. Këty në here. Po, po. Cilla u kon buka që të ka pëlqy mas shumë ti kur ta ka bo. Vëllo e buka mas shumë ti që më ka pëlqy kur ka gatu vetë kjo. Po, po shka, cilla, anaj pita, anaj përpeq, Buka, anaj buka që e ka buke gatu shpisa. e kena pas edhe furrën që e kena pjekë në furrë. Tana bukën e ka bo shumë të mirë, e ka pjek mirë, e kemi ka bo edhe pite tana. Pite, flije, që ato janë konë të mira, edhe sot që ato i kom marak. Halo, Kanë met për atëherit, apet i përdore, hale sot. a ke hongër në herë bukë më të mirë se të grujës? Ja, nuk po thom që s'ka Nona, të të nashta kush ja ma ka pija. bë ma të mirë. Po nona. thua? Nonën sa kum pas. Nona. A, Ja, nonën e kum pas që ashtu E edhe. nonës më e mirë është, e a? nonës. Se buka nonës. Buka nonës. Nonë lus. Hajde Buka shkoj. nonës. Se ashtu vot. Baci Osman, Baci Osman e ka edhe një profesion që mirët interesant, a? Po valloj, ato e kom Hajde, edhe pej babës e pej babës. hajde shkoj me këshyrmi, me shka, Tradita jo. me shka po mirësh.